Mos i lë namazet vullnetare, nafilet. Ka thënë Allahu në hadith kutsi: Robi im vazhdimisht më afrohet mua me namazet vullnetare, derisa ta dua atë. E kur ta dua atë, do të jem veshi i ti me të cilin dëgjon, dhe shikimi i ti me të cilin sheh, dhe dora e ti me të cilin prek me të, dhe këmba e ti me të cilin et. E nëse më kërkon, do t'i jap ati, dhe nëse më kërkon mbrojtje, do t'a mbroj atë. Namazet vullnetare janë sikurse hendeqet, të cilët hapen për ruajtjen e kalas, apo janë sikurse muri i cili ngrihet rreth qytetit. Prandaj nuk e godet ndonjë e keqe, e as nuk mund të arrin në të armiku pa e kaluar hendekun, apo pa e thyer murin. Kështu që kush i ruan ato, domosdoshmë do t'i ruaj namazet obligative. E njëkohësisht, ato plotësojnë farzet të cilat kanë mbetur të mangëta. I dërguari, lavdërimi dhe paqja e Allahut qoftë mbi të, ka thënë: Vepra e parë për të cilën do të llogaritet robi në ditën e gjykimit është namazi i tij. Nëse e ka të rregulluar, vetëm se ka shpëtuar dhe ka pas sukses. E nëse e ka të prishur, pa rregulluar, vetëm se është shkatruar dhe ka humbur. E nëse ka munguar diçka nga namazet obligative, Allahu i madhëruar thot: Shikoni a ka robi im namaze vullnetare. E pastaj, me ato plotësohen ato që kanë munguar nga namazet obligative. E pastaj, veprat tjera do t'i vuajnë ashtu. I dërguari, lavdërimi dhe paqja e Allahut qoftë mbi të, ka thënë: Kush e fal një namaz dhe nuk e plotëson atë, ai do t'i plotësohet nga dhikri, përmendja e Allahut dhe namazet vullnetare.